Durrësi, qyteti më i madh turistik në vend, ka ditë që ka shpallur zyrtarisht nisjen e sezonit për vitin 2024. Objektivat janë që të mbikalohet shifra e 1 milion vizitorve që erdhën në qytet gjatë vitit të kaluar. Por ndërsa turistët dhe pushuesit nuk mungojnë, Durrësi vazhdon të ketë probleme për sa i përket shërbimeve dhe infrastrukturës. Jo më larg, por në zonën e shëtitores Taulantia në Durrës, në breg të detit, pamja është kjo. As rreshje shiu nuk ka pasur, as prurje të mëdha të detit nuk ka pasur. Është ndotja e akumuluar aty prej kohësh. Kamera e Adrianet sjell këto imazhe që janë marrë në këtë fund qershori në plazhin Buz Pedonales. Në zonë askush nuk mund t'i afrohet bregu të detit, pasi uji është i mbushur me leshterik dhe rëra nuk duket fare. Kjo është zona më e frekuentuar e mbrëmjeve në Durrës dhe pamjet janë këto, që për këto nuk ka shumë nevojë për komente.